përshëndesë të gjithë dhe mirëse erdo të në emisionin e përjavshëm. Samiti i gështatës i mbajtur pak ditë më parë në Kanada është përfaqi probleme që egzistojnë mes shteteve të bashkura atë Amerikës dhe vendeve që historikisht janë konsideruar aleate për të mësuar se qëfar dodi, qëfar po ishkakton të tensione mes Washingtonit dhe Amerikës vendeve si Kanada, Gjermania apo Franca, kam tëftuar Zotin Agim Nesho, ishë ambasadori i Shqipëris në OKB. Zotin Nesho, përshëndetje shëndet që misë erdhe. për tesë. Shumë nga i ju kemë në studio. Zotin Nesho, si po i shikoni të që janë kryuar në basë gjatë samitit dhe gështatës në Kanada? Ky samit përkonte me një gjarje tjetër, me samitin që do të zhvillojnë në Singapur dhe vetë shtetë e bashkuarët Amerikës, prezidenti kishtë e pregatitur në fillim që mund të mos ishte vetë në samit. Që është jetë që u trajtua në samit, ose pozicion një shtetë e bashkuarët Amerikës në problemet që do trajton të gështata, ishën tashmë të ditura. Dhe ishën problemet e tarifave të trektis, ku përfshieshin edhe alatët si Kanadaja, Meksika, po edhe vëndet e Europiane. Kina sidomos, antari gështatës, do të ishin problemet e klimës, që prezidenti Trump i kufare gjatë pjesës dytë të diskutimit të kësaj qështje, sigurisht u kryuan edhe një moment nga mos reflektimi i drejtë në komunikat i atyre që u thandë dhe atyre që u vendosën. Kjo përbërja të problematikën që u shprejnë në shtypin dërkomtar si kontradita të qfaqura mi disë alatve tashma. Por në fakt, prezidentit Trump donët e të, të qëndronët në këto gjëra, për arsu e sepse vetë samit i arshëm i Singaporit kërkonte të një, një president që përfajson të fuqin më të madhe demokratike dhe ushtarake të botës, që i qëndronë fjallës saj kishtë të bënte me një lider diktatorial në një samit që do të bëj denuklearizimi i armëve bërthamore, që kishtë shumë rëndësi për pacjen dhe stabilitetin. Nuk mund të ishte një samit i gështatës, një samit ku mund të bëjesh kompromis. Kjo ishte para. Së dyti, ashtu si që ka shprehur vetë prezidenti Amerikan, unë kam lindur me, me marveshje, tha, dhe kjo është jetajime, një marveshje. Dhe a i ka apër për para të gjithë fuqive kërësore të botës, ka apur i den të rinogociojnë, si dhe mos në lidhe me trektin. Dhe në fakt, nuk është një proces që shko normalisht. Neve në Amerikë tani duhet pranojmë që kemi një administrat të zgjedhur nga kontesimi masiv që i bëri populli Amerikan, mënyrës së kjeverises dhe të anishme të Amerikës. U pa që globalizmi kështë e efektet e ti pozitive në botë, përfituan shumë vëndet të tjera, por e, efekte negative në shtetë bashkuartë Amerikës. Si do e një ekonomia vëndit? Një ekonomia vëndit, një rritje të papunësis, dhe shumë fenomenet të tjera. E, eksportin e kapitalit, më tepër në vëndet e botu tretë, të cilat favorizoshen nga marveshjet saktuarat të rektis. Për gjitha këto, e, kjo presidencë që ka këtë votë populore, i ka shprejur tashmë që duhet të rinegociohen shumë gjëra që kanë të lidhur me, me të kaluara. Po të shikosh edhe vetë analiza që përnë shtypi Amerikan ndaj e, politikës jashme Amerikane, është një tendencë për të rinegociuar të gjithë e, legasin, do më thënë, arritjet që kanë në prezident e tjera Amerikan, kanë në kryur gjatë këture vëndave. Do më thënë, ka një shkundje të politikës Amerikane që reflektohet edhe në institucionet e tjera ku ajo merë pjesë edhe forume në dërkomtarë. Zotin Esho, apo kryot një aksiri uh, në mardhënjet pra Shëba me uh, venda si Hungaria, për shemë që kritikohet shumë nga bashkimi Europian përsa i përket uh, demokracisë saj, Polonisë gjithashtu një vend i kritikuar së fundin nga Bruxelli, dhe Italia, qeveria e re italiane e udhequr nga konte, dhe gjithashtu vendet e tjera të bashkimin Europian, si që është Gjermania, uh, Franca e të tjera. Në pamjet par duket sepse janë të afruar në disa e, drejtime dhe e, boshtet politikës jashme të tyre, por kjo rath par është një fenomen në Europë. Europa, sot, po kalon ato krizat eksistencialet të saj, që është problemi euros, është edhe problemet është e emigracionin. Do më thënë, këto janë dy krizat e, kardinale që po kalon e Europa. Duke përshirë edhe vetë pikpyetjen e madhe se kush është ardhmja e Bashkimit Evropian, do të jetë një konfederat kur sovranitetet kombëtare do të kenë peshën e tyre apo do të kemi një tendencë për të grumbulluar një federatë evropiane ashtu siç ka qenë krijimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Akoma Europa nuk i ka zgjedhur këto gjëra dhe problemet e vendeve të tjera kanë tentuar nga lëvizjet populiste, nacionaliste, anti-establishment brenda të krijojnë edhe tendenca që shumë qeveri në disa vëndës si në Ungari, Poloni, po dhe jo vetëm edhe në Itali, kanë ardhur forësat populiste dhe kanë një tendencë shmangje nga linjat e përgjithshme europiane. Amerika është diçka tjetër. Amerika ka një, një vizion tjetër, duke qënë se vetë prezidenti Trump kryoj të ashtu quajtur në që Amerika e para dhe një rikëthim, do më thënë një konsumim të Amerikës si një e, garantori e rendit ndërkontar, po ka ardhur koa që vetë Amerika të mendoj për vetën e saj, sepse është një e, një rreth vizios. Amerika u pranua si e til dhe kryoj këtë rend liberal ndërkontar pas luftës dhëtë bëtërore për rësue se ishte fuqia më e madhe. Tani po shikojnë fuhit të tjera konkurusat të cilat kanë marë, si Kina, dhe vëndet e tjera, e, Gjermania, për shemë. Gjermania, Japonia, që është fëqia tretë rejtë të tjera, të cilat konkurojnë. Në, në barim të luftës dhëtë, to ishen fëqi jo egzistuse, dhe shumë minimale. Tani, politika amerikane kërko një rikalibrim të gjitha mardhënjeve për të rifuqisuar dhe njerë dhe për të ruajtur atë rolin drejtus për shekullin e 21. Lufta bëhet mi disë kompeticionit, mi disë dy fëqive rivale sot në botë. Njëra është e bashkuartë Amerikës, bajse e rendit, dhe tjetra është Kina. Dhe dhe në këto janë dy forcat kryesore kompetitive. Qarë është interesat e shtetë të bashkuartë Amerikës kërkon? Një rimodelim të politikës sajtë jashme, pa mërësi se mbetet garantor i arkitekturës së sigurimit e Europianë, dhe mbetet uh, partneri kërësor i Europës, po kërko në mënyrë klasike që të ketë një mardhënje të favorshme, sidomos me Britaninë e madhe dhe me Fransën, duke neglizhuar vëndet e tjera dhe duke uh, rikryuar partneritetin në mënyrë klasike, si që ka egzistuar edhe, uh, edhe më përpara. Amerika në, kërkon favore? Uh, Do më thë një politikë për të distancuar këto forë, dhe të bashkëpunuar bashkë, sepse Amerika dhe Europa, këj binomë është shumë i rëndësishëm për në këtë shekull, për të gjitha rivalizimet me fuqit e tjera dhe në boshtin që sot është, në lindje në larkme, që është boshti kërësor i zhvillimeve politike strategike të botës, të jendë me fuqishme dhe të të rivalizoj me kompetitorët e tërë në mënyrë të fuqishme. Një Europë shumë e bashkuar është një një potencial që nga nga ekonomike e rivalzon njo vetëm Amerikën dhe Kinën, po dhe gjithë vëndet e tjera. Problemi Europës është që akoma nuk ka gjetur atë uh, përfaqësimin e saj si një forcë uh, jo vetëm ekonomike, po dhe politike dhe ushtarake për të ruajtur një rol pej kufive të saj. Në këtë mënyrë, uh, politika për Amerika fërdës që bënë prezidenti Trump, kërkon që ta fragmentizoj Europën. Për shumë, ka problemet tila që vetë Europa lindore e shikon e, shtetë bashkuartë e Amerikës si partnerin të tërë të strategikë. Pse? Janë problemet e sigurisë. Të Europës është reziku nga Rusia, dhe qështja eksistensës të tëre. Kemi sot Polonin që ka kërkuar jo vetëm bashkëpunimi me Amerikën në kuadrin e NATO-s, po krijimin e bazave të cilat do të sigurojnë. Dhe për këtë financohen vetë Polonia, Ndryshon koncepti, jebë deni në 2 miliard dolar vetëm për prezencën Amerikane për të krijuar atë uh, sigurinë në saj dhe të arthmen. Trupa në... Amerikane kërkojnë dhe sot dhe Norvegia për në kufirin me po, Rusia. Po, të tëra e kërkojnë. Problemet e Europës e jugut kanë rivalitetë dhe nuk kërkojnë që tjetë një Europë me dy shpejsi. Në më thërëm, Europa me zvetare e jugut dhe vëndet e konsert të të verjut, që kanë të bëjnë me problemet financiare të Europës, regullimet që kërkonë prezidentin Macron e të tjera. Do me thërë, ka uh, fuqi e Europiane ose grup shtetesh të cilat kanë prioritetet të tyre, jo vetëm ekonomike në disa raste, po ka edhe problemet e sigurisë, që tentojnë të të bashkëpunojnë jo vetëm brënda Europës, po dhe me shtetë bashkuarët Amerikës. Këshu, kryojt ajo përshtypje që po kryojt një, një një aksiri. Një aksiri. Tek sa vene e bëjes akuzohen nga presidenti Trump për qështë të trektis, nuk dë gjojmë asgjë për kinë në fakt që u akuzua i shumë nga shefi aktuali shtëpisë të bardhë gjatë fushatës ti presidenciale. Në fakt, luftat të rektare me kinën, po vazhdojnë. Mm -hmm. Duhet kemi parësysh se jo lartë... Në është qëtësuar këto mojtë e fundit, në fa? është parësysh se pëse vetë koncepti i, i mardhënjëve trektare është një negocimi ri me Kinën, edhe Kina duke të se ka pranuar këtë gjë. Do në thëmë, brënda është do viti është një dificit trektar prej 267 bilion dolarë, me cilat dhe rita janë negociuar 70.000 në interes të shtetë bashkuar të Amerikës. Këshu që kë perceptojt vet nga, nga Amerikanët si një fitore të insistimet prezidentit Trump për të reguluar këto gjëra. Për arsu e sepse pas politikës a hapjes me Kina, në presidentit Nixon, Kina u favorizua për të zërnë vëndin e saj që i takonte në rendin botëror. Në 2001 u fut në organizatën e, e ndërkomtare të trektis, por në atë kohë përfajson të 4% GTB-s së botës, me gjithë se kishtë e një numër të jarë banorës. Në një kohë që shtetë bashkuartë Amerikës kishë 25% prodhimet për gjithë shumë industrial të botës. Ta një ka rridur që e, të afrojen shumë afer 16 trilion shtetë bashkuartë Amerikës, 15 kina dhe mendojt që nga gjusma e këti shekullit, jo vetëm të barazohen, po edhe mund të te i kalon. Atere, Amerika, në filosofinë e retë politikës, jashme thotë, bolë konsumi, nuk mund të bëjmë atë detyre në një polici në dërkomtar ku do në botë, nuk mund të mbajmë të gjitha alancat për arsuesë, sepse ne jemi garantor të uh, rendit, ne do të rifuqizojmë uh, trektin, dhe do të bëjmë ato uh, marveshjet të nevojshme, për të cilat Amerika ka nevoj për të uri fuqizuar dhe për të mbajtur pozicionin e par në, në këtë rend dërkondar botror. A po vazhdojnë këto negociata me kinën? Sigurisht po vazhdojnë, sepse vetë negociatat janë shumë komplekse. Këtu futen dhe problemet ge, uh, geopolitike, këtu futet marveshja që Amerika kërkon të realizoj për denuklearizimin e zonës, sidomos me korene e veriut, dhe Kina është një faktor kërësor, ka kontributin në saj. Kontributin e saj. E, janë problemet të tjera që ka nevoj që e, me Kina dhe me fuqit e tjera të bashkëpunojnë për zgjithin e probleme. Por që e trektis, e, sigurisht do të shkojnë drejtë një e, konsensusit të pranuar në tavolinën e bisedimeve. Ka rritur progres, po të mbaj mënd e, ka një politik të fort, për arsue se akoma e, Amerika me potencialin e saj dhe pozicionin e, politik ka ekonomik sot në bot, e kontrolon, vazhdo në ta kontroloj akoma këtë proces, për shumë sh, rasti që me njerë falimentoj një nga korporatat më të mdha kineze, një nga tre korporatat, dhe për arsue se lënda e parë, teknologi e ke vinte nga shtetë bashkuartë e Amerikës. Në faktu dhe shetë të, të, të ndima e Amerikës pasaj për të shpëtimur po, e kompani. Pa diskutime dhe duke i si kur Amerika bënte atë e, personin e mirë, pas i bëri presion, duke thënë që nuk mund të lëmë neve një kristë të tjelë, sëpse ka dhe efekte sociale dhe tjera. Do me thënë, kjo është një negociat, që të dy palet, kur do të matin forcat, do të shikojnë se qëfar lëshimet janë të nevojshme për të arritur ato kompromisët, sepse nuk mund të shkojt drejt një tensionimit dhe luftat të rektare mund të sjeli konfliktet tjera të pa menagjushme. Zëzhin do të mbetëm i prap të eksamiti i, i gështatës, ku uh, njësi me një kërkes në faktët që ditëshme nga nga presidenti Amerikan Trump, është analizuar shumë edhe nga media ndërkomtare, kërkesa ti për të rikëthyre Rusin në samitin e gështatas, kujtojmë se Rusia u përja shtua pikërish për neksimin e palvishëm të krime se haroj shëba këtë veprim të Moskës? Jo, shëbaja nuk e ka harruar këtë gjë, por gjërat e volojnë, ne nuk vetë koncepti i përëndimit nuk është që pritet gjdo gjë dhe nuk lijen kanalet komunikimit edhe me rusët të cilët kryen një akt e, kunder të gjithë marveshën dhe ndërkomtare dhe rezikuan e, regullin e, e rendin ndërkomtar botëror. Por neve kemi sot të njëtë një që pëndot me Gjermanin, duke marë linjën e gazit Nord Stream 2 që bëhet direkt në një kohë që vetë Rusia është në, në embargon të përëndimit për veprimin që kreu në krime. Mendoj që përveç mundësis strategjike që shtetë bashkuartë Amerikës kërkojnë që me Rusin të bëjnë një marveshje, një marveshje që mund të mirë kuptojen me të gjithë veprintarin e tyre në rajone shumë të nzeta du botës, duke përfshirë Lindjen e Mesme, Europën Lindore, Ukrajinën dhe shumë gjërat të tjera, dhe duke marë Rusin si partner, prish ato e që Rusia ka kryuar të një si me kinën, në marveshjen kur u abandonua nga përëndimi, pashtu edhe në lindjen e mesme që ka marveshje me Turqi dhe me Irani. Mendoj një Amerike cila kontrolon e, këtë bosh dhe vetë Rusia do të shikoj se kush e, cila anë e peshon më shumë. Dhe thënë, i, i vlerëson mardhënje të ketë me një superfuqin më të madhe të botës, apo me vëndet e tjera të cilat mund t'i menagjoj edhe më, më me pak dhimbje. Në këtë kuptim, kjo është lëvizja e parë. Së dyti, e, mendoj që ishte për para samitit të që të pëndodhej me korene e verjut, dhe në këtë kuptim, Rusia u të regua shumë e shqetsuar, dhe vizita e ministrit ministri tjashtë që bëri në Pjongjan, ku shpreu edhe pak najsin në thonjsa që marveshet tila kërkojnë edhe një pjesëmarje më të gjërë të vëndeve, duke nënkuptuar që dhe Kina dhe Rusia duhet të ishin pjesë e marveshjes. Në këtë kuptim, prezidenti Trump mendoj duke i dhënë një diçka pozitive për të thënë një ripranim të Rusis atje, që ka një ndarje të të detyrave, unë nuk të ndërry në mos më ndëry në, në qështje në zgjidhje së konfliktit, e cila përbën edhe një e, legitimitet të politikës ti me të jashme, që ka edhe atë impaktin e brëndshëm dhe një kartë suksesi për zgjidhje të arshme, në të njëtë një në kohë, unë të rikthej kreditet të tuaj që ti tjesh pjesë e vendimarjes të komunitetit ndërkomtar. Gjë që edhe fuqit të tjerë kanë tentuar të bëjnë. Për shumë, vetë Italia, qeveria e reja është pro-ruse kërkojnë që të rishikojnë të gjitha këto gjëra. Vetë Gjermania po punon, bile ka shumë analistë në Gjermani, që mendojnë që kush është më prioritare për Gjermanin. është linja e osë politikës, që të vazhdojmë që të jemi të lidhur po a sa me përëndimin edhe me linden, apo duhet të vazhdojmë që Gjermania është përëndim dhe të ketë atë vetë konsekuencën në, në eqenë e kësa lije. Në me thënë, është bërë, një lëvizje taktike, tash për të garantuar suksesin e samitit në Singapur, por në të njëtën radhë, ofroj diçka të re që vetë kryetari Jelsin e pranoj edhe bile shprehu dëshiren për të takuar në vjen në një samit me dusë dhe vëndë dhe tjera. Mendoni se qarë avantaje mund të kryojnë për të dy palët në atë diskutimet e qështjeve geostrategike dhe interesave të tyre në gjithë botën. Pri shumë e kulibrat të tjera, por në shumë raste ne duhet qikojnë pozitivisht se si do të zhvillohen dhe ku që janë interesat tona dhe të përëndime. Zëtë në shënë, si të e komentoni fotografinë ashtë të famshme të dalë nga samiti gështatës, ku shfaqe një Trump i ullur dhe lider të botrorë që rethonin këmbë Kjo të regonat të situatën aktualet të mardhënjeve ndërkomtare. Foto e vitit në farë. Po, ajo është foto e vitit, është marrë nga një gazetari grupit të kancelarës Merkel, të regon në insistimin e disa kryeministrave të tjera, është shumë e vështirë që të pranosh ndryshimin e mardhënjeve. Do më thënë, me ardhjën e ekzekutivit të rinë në Amerikë, ka ndryshuar edhe mardhënjet. Për shumë, shtypi Amerikanë fletë që vetë samiti kishtë një transparensë dryshe nga tjera. Për shumë, komunikata e fundit e bërë nga kanadezët, fliste për gjëra të cilat u kritikuar në vetë nga asit të nga prezidenti Trump, gjë që, që ishte një një gafë shumë e madhe. Tregojnë që mardhonje duhet tjenë ja shumë transparente edhe për botër, ka ikur ajo jo koha e, e klubit të madhe, e cila në mënyrë të mbyllur, jo transparente, merë vendime edhe në qovë se ka kontradita mi tyre, banë ata aparencën për të reguar fuqin e institucioneve të tira si është gështata. Por, bota sot është në një në një ret, në rjet të math informacioni, njerëzit duhet të, të informohen, qeverit duhet tjenë shumë më transparente, sepse kryojnë nga popullë dhe përfajsojnë interesat të tyre. Të Këto institucionet, duke që nga institucionet pas luftës dytë botërore, po dhe institucionet e tjera gjithmonë e fillojnë të reformohen, për përshumë nga ideja e G7-ës o dhe G8-ës keme vajtur të g 20 që janë vëndet që përfajsojnë më shumë se 80% të prodhimit për gjithë industrial të botës, fuqit kërësore të botës, për të bërë një bashkë qeverisje sa kolektive, por a që është elementi kërësor është të jetë edhe transparenca. Asusin e shohë vende që janë konsideruar në fakë kërcenim më parë për shtetë e bashkurat Amerikës si Korea Veriut apo edhe Rusia, po shikohen me sy më mishësor nga, nga presidenti Amerikan Donald Trump, se sa vendet e bëhes, si e komentoni këta afrim të, të Trump me, si me liderin e Koreja Veriut ashtu edhe me presidentin Putin? përveç i individualitetit që ka si jelë i personalitetit të presidentit Trump, i cili e ka shprehur që prioritare në mardhënjet e ti të jashme, e, nuk do t'i e ndryshimi regjimeve, po do t'i pranoj sovranitetet e vëndeve si eksistencë dhe me vlerë, do të bashkëpunoj me ta në formën e, e, e kontratave dhe marveshjeve të mundshme, në funksion të interesit të shtetë vashkuar si të Amerikës. Si mërbesh e biznesi më shumë. E ka këtë filozofi, bile mendojt që në qofë se e, mund të përcaktohet, është një, një prezident transakcionale. Do më thënë, shto gjë kalon në marveshje dhe në mirë kuptim e dy palët. Ato e, mënyrat e deri tanishme, që arisht e kryuar, jo vetëm kultura e mardhënjeve dërkomtare, por, kishtë e kryuar edhe vlerat morale të vëndeve demokratike, të cilat duhet të respektonin. Për shumë, takimin në Singapore është kritikuar shumë për përdënjen mundësi dhe bashkëpunimin me një diktatori cili ka are 200.000 veta të burgosur. Të burgosur politik. Të burgosur politik. Vetë prezidenti Trump në, në adresën që ju bëri kombit, mori një rast të kur një e, i Burgosur kishtë edhëtuar mira kilometra vetëm të shpëton të nga feri i Korezë të Veriut, dhe tani ka një ndryshim. Pse? Por, aji e ka shpreo shumë qarë, nuk ka asë një praba sken. Unë për interesat e pachës dhe të prosperitetit dhe interesat e, Amer e Amerikës e, do të vazhdoj të bashkëpunoj me të gjitha regjimet për të arritur qëllimin që është kërësor. Do të thënë këtë gjë nuk e ka bërë vetëm kjo, e ka bërë dhe prezident të, të tjerë, për shumë ka qenë vetë Obama që e ka deklaruar një gjëtë tjilë, gjatë fjallimeve të ti që kam mbatur që do të bashkëpunoj për të arritur qëllimin e paches, sepse vetë profili prezidentës ti ishte elementi një prezidenti që do silë të pachen dhe nuk do të ishte agresiv në mardhënje ndërkomtare. Prezidenti Trump është, do më thënë, konseguent i atyre gjërave që e, e, janë pranuar nga elektorati, i cili ka të votën dhe kërkon që të ketë një moment të rinë në politikën amerikane për ta fuqizuar atë më tepër dhe për të mbajtu rolin drejtus sot në bë. Mi që të, Zoti Trump, nuk e ka qëndrimin e, si me Korejnë e Veriut apo me Rusin edhe me Teheranin, për shemull me Iranin, vazhdo të ketë të vendosë sankcione sam, gjithë një më shumë? Kjo është vërtet, po samitin në Singapur ishte edhe një e, një sinjal për Teheranin dhe vetë administratë amerikane nuk e ka kufizuar që marveshja më prap, e më përvap, e më pashme, e cila në, në përirë të faktit në shtetet e të Amerikës nuk ka kaluar në Senat për të quajtur një traktat që vlerësohet edhe ruet nga shtetet dhe administratat pasarëse. Si një, si një nga të drejtat që je për e, ligjën ndërkomtarë, për të respektuar traktatet ndërkomtare. Kjo ka qenë një marveshje ekzekutive dhe ishte e thjeshtë për të mos ta pranuar, sepse ishte lënë në, në fuqi kongresit për të vlerësuar e curin e verifikimeve, proceseve që kishë ndodhur një Iran e të tjera. U pa që gjithë blokimi ekonomik që u bëjë Iranit, një pjesë e fondeve kaluan edhe në aktivitete për të mbajtur atë superioritetin e Iranit në veprimtarin si një forcë rajonale e rëndësishme, në veprimtarin në Siri, në Liban, në përmjet e zbulajt, dhe potencialisht të krimit një forcë e që rezikon dhe dhe vëndet e tjera si Izraeli, por edhe në veprime ushtarake duke përkrau regjime në Jemen e tjera që bënë një kërcenim për vëndet e gjirit. Për e bëgjët kuthi në, në Jemen, për shumë. Po. Në këtë kuptim, um, panvarsishtë edhe kjo marveshje që nuk është pranuar dhe Amerika ka dalë tani, është lënë e afur për të negociuar edhe njerë nga e para për të garantuar që Irani nuk do të ketë ma armë bërthamore. Dhe kjo është një apikat kërësore, për të menagjuar vetë botën sot. Nuk mund të kryojnë që nga grupi i shteteve që kanë armë bërthamore, por që shumisa e tyre janë antartë të këshillë për eshëm të, të sigurime, do më thëmë fuqit më të më dhe avotërore, tani ti e në fuqit rajonale, të cilat me regjime të dushimta dhe jo diktatoriale, tjenë bajtës armëve bërthamore A, të cilat nuk mund të, të kryo. Po pra, më bështesin uh, terorizmi mund tjetë një procesi pa kontroluar që mund qoj botën një katastrofë uh, globale. Do me thënë, që është e ja Iranit është edhe një goditje për gjithë mentalitetin e diktatorve dhe regjimeve në gjithë botën që ju nuk mund përdor një armë bërthamore për të uh, siguruar uh, eksistencën eh, e regjimeve tuaj dhe vazhdimësin kjo nuk mund të jetë një mbrojtje, a që më tepër që e, nuk mund të vazhdoj që këto armë të jenë një kërcenim për vetë botën e qytetëruar. Qak, zotin e që shu shumë falimderit për analizën të uaj. Falimderit jo. Se e zëruar një falenderoj për përmën, gjënë bazë shimi e vën tjetër, vionit e në shkruoni me ndime tuaje në faqen tonë në Facebook, mund të ndishtni edhe në YouTube. Bashë mirë pafshim. <shtë>